Kreu u shtetit, si shte kishte parlemruar, nuk u paracit për të marrë pjesë duke u përfajsuar nga këshiltarët e ti i ligjorë në sancën e sotme, që pas qëndrimit të gjukatës kushtetuese për të mos u shprejur me një vendim lidur me zgjedjet vendore të, të tridit qëshorit për mos kompetencë në tretimin e një qështjet të tilë, Zotimeta ka shprejur haptas i mos besimin të trupës së kësa gjukate. Kjo vore qërta zhjede në sancën e sotme, kur këshiltarët i bedar dervishi paracit një kërkes para prake si pas se cili prej antarëve të gjykatës duhet të shqyrtonte mundësinë e dorëheqjes. Zoti i e renditi një seri faktesh dhe rrethana që sipas tij vënë në dyshim pa anësinë e trupës gjykuese dhe analizimin me objektivitet të çështjes. Presidenti ka humbur tërësisht besimin te të kjo trup e cila nuk garanton procesin e rregullt ligjor dhe as panshmërinë e saj. U shpreh zoti i dervishë duke saktuar se nëse kërkesa për dorëheqje nuk do të merrej në konsiderat, thera i kërkonte përjashtimin e të gjithë trupës. Përfaqësuesja e parlamentit sipas në proces e konsideroi abuzive kërkesën e përfaqësuesit të presidentit duke theksuar se qëllimi vetëm sipas saj është zvarritja e procesit. Trupa e qytetarëve u tërhoq për të marrë vendim lidhur me pretendimet e përfaqësuesve të kreut të shtetit dhe deklaroi më pas se i kishte shqyrtuar ato një nga një për secilin antar dhe kishte vendosur ti rëzonte si të pabazuara. Zoti i dervishaj paraqiti më pas një tjetër kërkesë e cila vinte në dyshim legjitimitetin e përfaqësuesve të parlamentit duke që nëse vendimi shkarkimit ishte marë nga parlamenti më pashëm. Për këtë kërkes, gjukata doli shpet me një qëndrim si pas të cilit pretendimet për legitimitetin e këti subjekti do të bëhen pjesë e vendimari se gjukatas dhe përgjigja do tjetë në vendimin përfundimtar. Vetëm pas këti momenti, se anca hyri në fazën e shqyrtimi gjysor, fillimisht ishte relatori qështjes për parim kallu që bërë një përmbledhe të fakteve dhe pozicioneve të shprehura nga palët. Më pas ju la vendi përfaqësuesve të shumicës, kryetari i grupit parlamentar t'Aulant Balla dhe kryetari i komisionit të ligjeve Klotit Dabushka, që paraqiten arsyet që sipas tyre çuan në vendimin e parlamentit për shkarkimin e kreut të shtetit. Zoti Balla renditi mes të tjerave sjelljen e presidentit gjatë fushatës zgjedhore dhe shkeljen e neutralitetit në zgjedhje, cënimin e parimit të unitetit, nxitjen e dhunës apo dëmtimin e imazhit të Shqipërisë dhe marrëdhënieve me partnerë strategjik të vendit. Anatarët e gjykatës i drejtuan përfaqësuesve socialist disa dhjetra pyetje që e cila bëri që ata të kërkonin 2 orë kohë për të u përgatitur. Më pas pritet të jetë randa përfaqësuesve të presidentit, kreu shtetit bërë të se i shtetit, ka mbrëetur iden se parlamenti i mungonte legitimiteti për ngritjen e komisionit hetimor, se ky institucion kishte të kaluar kompetenca dhe se kishte ndërhyrë në ato të kreut të shtetit apo duke të nisiuar të gjithë të proces të nxitur politikisht. Pas përmbylljes së se seancës publike, gjykata kushtetuese ka 30 ditë kohë që të shprehet me vendim i cili që të jeti vlefshëm duhet të ketë mbështetje e të paktën 5 nga 7 antarve aktual të saj. Për zojnë Amerikës, Armand Mero, Tiran,